Mirëmbrëma zonjat dhe zotrinj, ky është edicioni qendror I lajmeve këtu në kanalin 7. Ndër të tjera do të ndiqni. Festohet 108 vjetori I pavarësisë, ceremonitë në Vlorë zhvillohen në kushtet e kufizimeve të pandemisë. Rama uron edhe I shkrerët e UÇK-s në Hagë. Ekzekutohet me armë zjarri një 46 vjeçar në Shkodër sipas policisë, vrasja u krye nga dy persona. Autorët u konfliktuan me djalin e viktimës. Qeveria I ndes dritën jeshile votimit e emigrantëve, por ata duhet të regjistrohen në portalin e-Albania dhe të deklarojnë adresën e saktë. Organizata botërore e shëndetësisë bën apel për më shumë prova mbi efikasitetin e vaksinave. Të dhënat e kompanive janë të pamjaftueshme. Mira protestues marshuan në Londër kundër izolimit. Përplasje me stubues dhe policisë mbi 60 arrestuar, edhe në Gjermani u mbajtën protesta kundër masave. Njihemi më gjërësisht me edicionin informativ. Si asnjëherë më parë, 108 vjetori I pavarësisë është festuar jo në atmosferën e duhur për shkak të kufizimeve të pandemisë. Krerët e shtetit ishin në Vlorë ku morën pjesë në ceremoninë e ngritjes së flamurit. Presidenti Meta u shpreh kundër komisionit për akuzat e Dik Martit, ndërsa kryeministri Rama I uroi ditën e flamurit presidentit Thaçi, si dhe ish drejtuesve të UÇK-s që sot ndodhen në Hagë. Krerët e shtetit shqiptar janë mbledhur në Vlorë për të nderuar festën e pavarësisë së Shqipërisë. Pas ceremonisë ngritjes së flamurit, presidenti I Republikës Meta, kryetari I Parlamentit Ruçi dhe kryeministri Rama vendosën kurora me lulen në këtë 108 vjetor të pavarësisë. Por edhe pse ceremonia bashkoi presidentin Meta e kryeministrin Rama, mesazhet e tyre ishin të ndryshme. Kryetari I shtetit nga Vlora kritikoi vendimin e mazhorancës për ngritje në një komisioni për akuzat e Dik Martit. Të cilat I shërbejnë armiqve të Shqipërisë dhe nuk I shërbejnë as Shqipërisë, nuk I shërbejnë as shtetit Kosovës, as unitetit mbar kombëtar, janë gjëra të cilat vërtet janë fare absurde. Dëshiroj t'ju uroj të gjithë shqiptarëve kudo që janë këtë ditë të bekuar të flamurit tonë kombëtar, të pavarësisë së Shqipërisë dhe njëkohësisht në këtë ditë që është edhe dita e lindjes së komandantit legjendar të luftës shqiptare të Kosovës. Dëshiroj t'ju uroj festën e pavarësisë dhe ditën e flamurit, presidentit tashëm Thaçi dhe bashkëluftarëve të tij që sot nuk gjenden në shtëpi. Në Vlorë ishte edhe kryetaria e LSI-së, pasi ndryshe nga e gjithë koalicioni opozitar, LSI në 28 feston vetëm ditën e flamurit. Sot Vlora është shtëpia e gjithë shqiptarëve në këtë ditë flamuri. Atmosfera këtë vit në qytetin e flamurit ka qenë e vakët për shkak të pandemisë së koronavirusit, por duket se as në këtë situatë, kosovarët nuk e kanë braktisur Vlorën. Covidi s'mund të ndalue që është e kombëtare dhe mbi gjitha ditën e flamurit që është domethënë ditë e shenjtë për shqiptarin. Sakrificën dhe veprën e Ismail Qemalit në gritjen e flamurit, mandej populli I Shqipërisë që ka bërë për neve, kosovarët të kondë luftës, ne jemi mirë njës për jetë. Edhe ajo ne do të jemi këtu gjithmonë, pavarësisht. Ka vlerë për një festë kaq të madhe siç është festa e 28 nëntorit, të jemi bashkë gjithë shqiptarë këtu në vendin historik në Vlorë. Unë kam ardhur atje dhe sot kam ardhur për ta festuar ditën e flamurit. Për shkak të pandemisë, Ministria e Shëndetësisë u ka bërë apel qytetarëve të respektojnë masat e distancimit social edhe në këtë fundjavë feste, por ky apel duket nuk u dëgjua. Ndërkohë, lideri I opozitës, Lulzim Basha, ka zhvilluar homazhe në varrezat e dëshmorëve në përkujtim të ditës së pavarësisë gjatë çlirimit të Advehut. Ai tha se dita e flamurit vjen këtë vit me kulmin e pandemisë e përpasoi duhet të shërbej edhe si një mesazh për t'i kaluar të bashkuar këto sfida. Lideri I opozitës, Lulzim Basha, ka nderuar 108 vjetorin e pavarësisë dhe festën e çlirimit. Duke zhvilluar homazhe pranë përmendore së Ismail Qemalit në Tiranë dhe në varrezat e dëshmorëve të kombit.
Në këtë ditë rëndësishme për shqiptarët, Basha ka zgjedhur të japë një mesazh shpresë në betejën kundër pandemisë së koronavirusit. Sot është një ditë feste dhe gëzimi, po ajo na gjen ndryshe nga çdo vit tjetër. Shqipëria dhe shqiptarët po përballen me sfidën e tekalimit të pandemisë, e cila na ka marrë qindra bashkëqytetarë duke lënduar shumë familje, ndërkohë që mijëra të tjerë po vuajnë pasojat shëndetësore dhe shumë më shumë pasojat ekonomike dhe sociale të pandemisë. Në këto kushte, kjo ditë dhe kjo fest është një kujtesë e fuqisë dhe forcës së kombit tonë. Unë jam i bindur në fuqinë dhe forcën e qytetarëve shqiptarë, në fuqinë dhe forcën tuaj për të qenë zbashku dhe për të kaluar zbashku pasojat e kësaj krize dhe pandemie dhe për dalë më të fort, më të bashkuar e më të vendosur. Jam i bindur se 28 nëntori tjetër do të na gjejë me një Shqipëri më të shëndetshme, më të mirë dhe më afër Evropës. Pavarësisht se në kalendarin e festave zyrtare 28 nëntori është ditë e pavarësisë dhe 29 nëntori shënon momentin e çlirimit të Shqipërisë, e djatha një vetëm datë 28 për të dyja festat. Në ditën e pavarësisë, populli shqiptar ka marrë një mesazh urimi edhe nga sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo. Shefi i diplomacisë amerikane vëren progresin e bërë nga Shqipëria si dhe nënvizon miqësinë e fortë mes dy popujve. Këtë vit ne festojmë edhe vendimin e Bashkimit Evropian për të hapur negociatat e anëtarësimit për Shqipërinë, një shenjë përparimi të rëndësishëm që Shqipëria ka bërë në zbatimin e reformave të nevojshme për anëtarësimin në Bashkimin Evropian. Ne e përgëzojmë Shqipërinë për udhëheqjen e saj si kryesuese OSBE-s për vitin 2020 dhe vlerësojmë gjithçka që ajo ka bërë për të shfaqur përkushtimin e saj ndaj komunitetit transatlantik. Shqipëria luan një rol qendror në ndihmën për sigurimin e paqes dhe stabilitetit si pjesë e aleancës së NATO-s dhe Shtetet e Bashkuara qëndrojnë pranë Shqipërisë si një aleate e palëkundur. Përfundon mesazhin e tij sekretari i shtetit Mike Pompeo. Edhe kjo shtun shënoi një numër të lartë viktimash nga koronavirusi. Autoritetet thanë se 16 pacient humbën jetën, ndërkohë që 2000 testime konfirmuan 545 infektuar të rinj. 16 qytetarë kanë humbur veten me virusin COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit. Viktimat janë të moshës 49 deri në 86 vjeç, ndërsa Ministria e Shëndetësisë nuk sqaron nëse ata vuanin nga sëmundje të tjera apo jo. Për sa i takon situatës epidemiologjike, rastet e reja me COVID krahasuar me një ditë më parë kanë pësuar një rënje të lehtë, po ashtu edhe testimet. Gjatë 24 orëve të fundit janë konfirmuar pozitiv 545 qytetarë, ndërsa janë kryer 2026 testime. Vatra me nxehtë për hapjes së infeksionit vazhdon të mbetet Tirana. Ndërkohë në tre spitalet COVID po marrin trajtim 471 pacient, 27 prej të cilëve në terapi intensive dhe 9 në intubim. Në të gjithë vendin janë 17.851 raste aktive me COVID, ndërsa janë shëruar mbi 18.000 qytetarë të tjerë. Prej 10 ditësh mjekët e familjes në të gjithë vendin po zbatojnë vendimin e qeverisë për rimbursimin e ilaçeve të COVID-19. Personat që e kanë kaluar koronavirusin para daljes së vendimit nuk do të përfitojnë nga rimbursimi. Nga data 18 nëntor ka nisur procesi rimbursimit të trajtimit ambulator të pacientëve në fazë të parë dhe të moderuar të SARS-CoV-2. Pacientët pas marrjes së recetës nga mjeku i familjes drejtohen për të marrë medikamentet në farmacitë që kanë kontratë me sigurime shoqërore. Përpilohet receta sipas formës, duke ju përmbajtur edhe një skeme në bazë të fondit të sigurimit të kujdesit shëndetësor. Unë kam bërë, me thënë të vërtetën, receta dhe i kanë marrë, kanë drejt në farmaci dhe i kanë marrë duke mos paguar cash, por duke qenë kodi i recetës. Në formën e lehtë hyn një vitaminoterapi që ua kemi këshilluar gjithë. Në formën e moderuar pastaj hyn ilaçet si antibiotikët e gjeneratës parë, gjeneratës dytë dhe antikoagulantët. Por si do të procedohen pacientët që kanë marrë trajtimin mjekësor para votimin në fletorën zyrtare të vendimit për rimbursimin e barnave? Ata që kanë kaluar COVID-in, që së mund të flasim tani, do me thënë, para në mars, da jemi në povin dhjetori, medikamentet kush i ka marrë, i ka marrë. Në momentin që shfaqen tani, asë nuk diskutohet që do jetë kjo pjesë e rimbursimit dhe do ndimohen të siguruar dhe të pasiguruar.
Vendimi i Këshillit të Ministrave i datës 18 nëntor përcakton se pacientët me COVID-19 që marrin trajtim ambulator në banesë do të rimbursohen jo më shumë se 1650 lekë për formën e lehtë të sëmundjes dhe jo më shumë se 10900 lekë për formën e moderuar të saj. Një 46 vjeçar nga Shkodra u ekzekutua këtë të shtunë me armë zjarri teksa po udhëtonte me makinën e tij. Mësohet se autorët e vrasjes ishin konfliktuar me djalin e viktimës para ditën e së shtunës. Policia është vënë në ndjekje të tyre. Ky është mjeti tip BMW ku është gjetur i pajet para ditën e kësaj shtune 46 vjeçari Ridvan Hyseni në fshatin Mushan të Shkodrës. Ai është ekzekutuar me breshëri plumbash teksa po udhëtonte me mjetin e tij. Pas vrasjes, atentatorët dyshohet se janë larguar me një motocikletë. Policia pak orë më vonë arriti të zbardhë ngjarjen e rënd, pasi mori dëshmi të disa personave. Mësohet se autorët e dyshuar të ngjarjes janë konfliktuar gjatë paraditës së të shtunës me djalin e Hysenit. Ky i fundit ka ndërhyer për të sqaruar situatën dhe për pasojë shëlluar me armë zjarri ndaj tij. Ndërkohë, forcat e ndryrjes së shpejtë dhe ato rënea rrethuan vendin e ngjarjes e po kontrollojnë të gjithë Shkodrën për të bërë të mundur kapjen e autorëve. Nisma Thuri e prezantoi këtë të shtunë ekipin që do të udhëheqë këtë forcë politike në zgjedhjet e 25 prillit. Drejtues televizjes than se platforma e tyre do të ketë në fokus ekonominë, referendumet dhe hapjen e plot listave. Në 108 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, Nisma Thuri zgjodhi të prezantojë skuadrën dhe programin elektoral që do të garojë në zgjedhjet e 25 prillit. Në fokus të fushatës zgjedhore të Nismës Thurje do të jenë tre pika: ekonomia, rikthimi i referendumeve dhe hapja e plotë e listave zgjedhore. E parë, kërkojmë të luftojmë pabarazinë ekonomike dhe të japim çdo të riu shqiptar të njëjtat mundësi për të ecur përpara në siç kanë sot fëmijët e politikanëve. Ne duam fuqizimin e bizneseve të vogla dhe dobësimin e oligarkëve. E dyta, ne duam decentralizimin e pushtetit politik. Ndërsa pritet që të regjistrohet si forcë politike në ditët në vijim, deputeti Erudin Ajdari u bëri thirrje qytetarëve që të bashkohen se lëvizje me qëllim rithimin e shpresës në vend. I kemi të gjitha, ajo që na duhet ne sot është bashkimi. Duhet të bashkohemi sa më shumë e kudo në Shqipëri. Lajmi mirë është që bashkimi ka nisur, që tashmë ne jemi bashkë, ndaj ju shtrit dorën të gjithve. Ju që na ndihni e po ndihni, eja bashkohemi. Gjatë takimit të zhvilluar online, drejtuesit e Nismës Thurje theksuan se në ekipin që do të garojë në fushatën elektorale do të ketë vetëm qytetarë të thjeshtë dhe jo njerëz të inkriminuar. Nisma Thuri është forca e tretë që është themeluar si forcë politike së fundmi e që pritet të shtohet listës zgjedhore të 25 prillit, pas krijimit të partisë drejtuar nga Josefina Topalli e deputeti Myslim Urizi. Ende nuk dihet nëse Nisma Thuri do të garojë me listë më vete apo në bashkëpunim me forcat të tjera. Emigrantët shqiptar mund të votojnë në zgjedhjet parlamentare të 25 prillit. Qeveria ka ndezur dritën jeshile për këtë proces që parashikon regjistrimin e çdo personi përmes portalit i Albania dhe deklarimin e saktë adresës. Qeveria u bën thirrje emigrantëve të regjistrohen për të marrë pjesë në zgjedhjet e 25 prillit. Këshilli i ministrave ka miratuar një vendim ku përcaktohet e gjithë procedurat që duhet ndjekur nga çdo shqiptar që dëshiron të votojë në shtetin ku banon. Sipas këtij vendimi, çdo emigrant hyn në faqen i Albania dhe plotëson një formular ku deklaron shtetin, qytetin dhe adresën e saktë të banimit. Autoritetet përgjegjëse i ofrojnë shtetasit shqiptar në adresën e vetë deklaruare të konfirmuar këto shërbime: shërbim të gjendjes civile, ushtrim të drejtës së votës në zbatim të kodit zgjedhor të Republikës së Shqipërisë. Votimi i emigrantëve në vendin ku jetojnë u përfshi për herë të parë në kodin zgjedhor që u miratuar nga parlamenti në datën 23 korrik, por kodi ja lë tërësisht në dorë organizimin e procesit të votimit Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Duhet që KQZ të miratojë një vendim i cili përcakton mënyrën se si do votojnë emigrantët dhe se si do numërohen votat e tyre. Por ky vendim kërkon shumicë të cilësuar për të miratuar dhe socialistët duhet detyrimisht të gjejnë konsensus me opozitën për rregullat në lidhjet me votën e shqiptarëve që jetojnë jashtë kufive. Por sot 5 muaj larg zgjedhjeve nuk ka asnjë emigrant të regjistruar e duket e vështirë që në 25 prill shqiptarët të votojnë në shtetin ku banojnë. Bashkëmirupafshim.